Mirë keni qene? Shqyrë që jini mirë juve, se ne si jena mirë fare me thonë drejten. Do thonë ju në plasi se se mirë tjera, madonna. E murët veç që ka bova ki? S'keni murë veç gjë. Normal se keni menin me një gjusë i kënojë një da tarifa me atë sa dri për shkopin që e kaj. Salcano, bredhi, rapi, se që am nëllë mus doni me dit. Apo prap do thonë në plasi në Ramadona që të ka nëllëti. Pse e thonë ju këte? E, me pra nuk e thoni, shi qërem ka bova kima, ku më nodhin mu të gjitha mërë, i do i kësha ke vjera, e koma të vjerën si mocë të zezë, apo në këshu ju, e në ju këshu e kini, mocë të zezë. Qa ju qiru s'keni dashnore, o më vjerë, që qiri gjithë këtë mojë, para me, se këshu jene lëme, të rinje. Nese mojë, ko mocë të zezë të vjerën, qërë të boja, do i kësha me ato bozë. Një të shku, kisha ko pa hypë në të busu matë menë. Sa shkoj ke stacioni, hypi aty, kisha murë në 300 lek të vogla me vete, me zori kom gjet, i thyva qunit e të arkë në kursimeve, 300 lek ishte pas, për zotin. 300 lek të vogla nga atore, sa hypi në të bus, një të vëndorën ke tubi, një të rasi lop, miku tubi. Mura në 4-5 gram e vete, aty i bona lomsh në ato, se instikti desha me umajt, ma bo faturino nuk shefe, qërë qof me i thash, zve do ti tabela ty tubi, o këput mos u mështete? Kurja bo gjarë, nuk o tup, nuk o tup, bom shesë, më tha, kishte bli i kove, kishte bom shesën atje. Gjate fikë si tup, fillon ato gratë, të ongërt mortja, në bone copë, gjithë kë burë, po kur pa të raka, të buzi miku i qindek shka gjepi dhe e niva. E në miku me trotullu me në fund të të buzit, një tjo rëshkit aty në grave, ap një rrugën i thashmë, karaj qindekshi, ap një rrugën. Një qko në fund fara atje, ma kishte shkil një unë i qindekshin, e, koma po të thomi, 26 e gjymës pa frëk. I them lale në e që komën se më ke shkil qindekshin, sa në e komën e një të anua të buzit për zotin. Po mate e ku i libër në të buzit, sa i modh që ishte. Një ta mur qindekshin të unet, kur ma boj qarna 12 vjeq. Po ullet buri për e qindeka shue. Pas të vjezori edhe tifozit të ronës, më thamë qëre bokshu. Një la jërë, thash, pa mirë më se hudhi, thash i qindekshin, vunin se idrë më qeri, kalamo, 12 vjeq, i qoti unë, një të ullë qindekshin, një të mamor, një tik me vrapë, rovshë, më thamu iku. Filloj gjitha të buzit të qesh, qërë të buja, thash, ta gjimoj i jërë, ta kap, tifus në i qoke dukus, pa e lash se thash, të më kapi më rrugë policia, do të më akuzoj për grabitje. Për i qin lek, mështë i për 5 milion me dalë ka burgu. Lenet fitoj kapili, thash, nese mo, unisa të buzi, rrisha këshu. Unisa të buzi, ti futit frenu me i shofiri, sa unis, si që ishën fund gjithë ke gjomi. Frup, me kaptin, gjithë ke gjomi, ku mëra i qin lek shqeter. Jo, valaj, këtë s'kom për talon, thash, si kur të mshkilin me kom këtu, një ta gjet, një ta mur, për janë bërë ropë me të futmere. I plak aty në të dhe të ca vjeq, ku di gjonë sa ishte, i qine pyrdo, kur di unë sa ishte, eh? Kur ma bomu, eh, pa ullet buri për i qin leka shue, ue, thash, në plak aty unë vonë, se i dërqer dë boja mërë, thash, ta u dhjerë, pa pse ta u dhë, pëtë ma murin e kjotë miki me vrapë, thë qërë të bëjmë së jo mërë s'kom për ta hongër, mua të tek, thash nuk e u dhe i qin lekshin. A që u dhe të buri, thash për i qin lek, unë për vete bojmë si zvaranik, i thash. Ja, këtu kom për të bojmë si zvaranik. Provoti të u dhe shi qin lek, i thash, në përja keni gjutë të ingullin në togi, thash, kur ta u dhe sh, t'jap qëre dush. Po se kapa, qym në ajer, i thash, direkte, sa të vine Kobe Bryant pysi, si kërcevi kuj ka shnollt me ja, të mori leksione. Nese më rrisha pa lëvizma, qartë boja unë nesa të buzi aty të netë, më dukte se kërë më shifshin gjithë mu, më dukte vetja si në Nairobi famshëm, a më dukte mua, ku t'i gjonë, të atë kur një gishtë kam rapa, tak, tak, u bën dy gishta, mas nej tre gishta, mas nej u bo gjithë dora, pa më fuste njoni durët më gjep, a thash gjepest, një të këthy, një të kap, butë muri qin lekshin, kërët është me zore gjeta, tak një të kap, ti fut në dy qoka në ati, tonë, si e më këthy u dorë, tuk e në kap të dy, se e kap una masni, për pretë, kërët më rej. Mësuar gjoka i qumë, që e më reja. Se për më duket vetja si më buzuk, si kërë për mudhin lullë. Nese më më futi durët, kytë take, kapa i futa në dy qoka, si e më fkdhevi dore i të uzim në të bus të dy, kur më bje prap qindekshi. Më bje qindekshi, këne i të uzik, këne i të pa qindekshi, në më murja jo plaka.
Wedge bot më kshu sa unëta me kapat plagën, një tap derën e shofer, një tratë të dym rrug, me gjithë xhepisten. Tak vje policia, një na fut ka i shkel të dym në kamerave direkte. Tak, si e legeni, tha kjo xhepiste, tha po mviste parë, tha për mu. Tak ja boni me sy policit, ato bashkëpunoshin, u njifshin. Ha çfarë të boja, kur ja bën e plaka? Po, xhepist, kjo xhepiste pashuna. Ha çfarë bëk, thalli 100 lekë të. Tak fillo policia, njët m'kap m'lidhin durët me pranga, fut të e bjerë, deshin me m'fut m'fugon, po kishtë burroni me m'fut m'fugonë. Që arë thumë ja, e kom grit se diljen me thoj, e kom bosi kura kishin hongër qënd. Fut ato kur vjej një 4 metra, e nuk kom pa robë më të modhë. 4 metra policia e rejta të jërë, kështu tak një të fut me qefë m'fugonë. Tash sa të më fusin në ishkel në këtë mqisi ke kroskoti direkte, mo mirë për fotën vetë. Sa i për fugon me durt lidhme, kur më bjene 100 lekë që i qitër për zotin. Po si mërë tash në drut ju dhe pare fugonit tash, jo më kom për ta murë se zbo. Po se kap shë do t'i kësha durt e lidhme, tak një ta kap me goj, tak një ta gëltit. Filloj drunin, fut një onin a 22 vjeç polici grësht të makut, më ke dal 100 lekë që i ka goja, etiket kërcu shifit mu në baltin. E në kur ja këputaj, o, tha njoni, ku e të shlovja të lafë ka i shkoj mene, po këti po t'i bike që i s'ka lekë, tha, et ma kem fillu për zotin. Fut e bjerë, dur të lidhë, më përpëllitësha si krymë më ndafshi, nuk disha qërë me bomërë, po kalë në nërë dhe rafin gjithë me i thosha, kur fun farë, tha njoni, mos ta ja paskan murë, para nërë s'paska si lekë. E di unë tha kërë që ishte 4 metra që rej bojkti. Një të më kap prej komësh me kap tim poshtë të më shkun. Me mra në dja, ku kisha më pare unë, të më shkun kërë vje shifë shu, që e një fësha, ta i tiranë si, unë tha, që e të bë aty Ramadonë në kap tim poshtë. I që tha, shumë lajnë, më kam varë që këtili këto, dunë me më thaj, thësh. Që e të bëj, shlojni mërë thamë, shlojni mërë sajo figurë më, që e boni më. I pash i ato policat, që e të thua, një me ku i keni pati, thash për se diljet, si u shlun 6 vetë për jërë për 100 lekë mërë. O që u bën fugën gëngje, unë gatarun me njën i tjetërin për zotin, u bën gëngje. Në fun fare, falaj me thonë drejten, unë e hongër dronën, me thonë drejten. Pa ju thash aty në hej, pa ullje të buri për 100 lekë shue. Njëllën ato, me thonë drejten, unë e hongër dronën, pa se që thonë ati lafit, fjalla o majronë se plaga. Kaqë mo.